Tung mish, duke pritur po mendoja. Kush ishte Adami dhe Eva? Më duhet ndihma juaj, sepse kam një dilem të madhe në kokë. Nëse Adami dhe Eva ishin ose gjendeshin në kopshtin e Edenit, dhe në një moment, Zoti, Perëndia, apo kushdo qoftë, e la të lirë, pse në tekstet antike shkruhet që e la të lirë mes njerëzve, pra e dëboj, i dëbuan, nga kopshti i Edenit. Pyetja është, kush ishte Adami dhe kush ishte Eva? Dhe nëse i dëbuan dhe i quan mes njerëzve, po këta, kush ishin këta njerëz? Ishin Adami dhe Eva të tjerë, pra Adama dhe Eva të tjera, apo ishin majmun, ose ishin nëndërtal, ose ishin, nuk e di, po kam nevoj për ndimën tuaj, sepse është një dileme madhe, di që është e pasgjithshme kjo, bile ndokush që janë profesor, kështu që do fillojnë që të buzqeshin edhe sepse i din të gjitha, mirë po, unë jam në dilemë dhe do të dëshiroja, si shtash, mendimin tuaj dhe të profesorve, sepse ky është një argument mjaft i rëndësishëm. Pra, kush ishte Adami dhe Eva, fillimisht, gjëja e parë, çfarë ishte, ose, më mirë, çfarë ishte Adami dhe çfarë ishte Eva? Dhe pse krijuesi ose Zoti i dëboj nga kopshti i Edenit? Përveç se pse i dëboj, pse thuhet që ishin që i dëboj mes njerëzve në botë? Pra, këta njerëzit e tjerë që ishin rreth e rreth, kush ishin? Ishin dhe këta Adamra dhe Evra, apo ishin majmun, apo çfarë ishin? Kam një pyetje dhe është një pyetje që zdiskutohet që mendimtarët e kanë vite që kanë bërë këtë pyetje dhe është vështirë që të merret një përgjigje. Por nga këtu, duke bërë pikë pyetje të tilla, jo pyetje, pikë pyetje të tilla, sepse nuk zgjidhet, mendoj që nga këtu fillojnë edhe problemet e mëdha që njeriu nuk di hiç fare për sa i përket historisë së tij. Pra, le të përqendrohemi tek Adami dhe Eva, sepse për sa i përket ligjit të evolucionit të Darwinit, në përshkolla ka filluar që të reduktohet, si dikur thuesh me forcë të madhe që Darwini theksonte që njeriu ka lindur nga një qelizë vetme, jo njeriu vetëm njeriu, por çdo gjë lindi nga një qelizë vetme dhe kjo qelizë u nda dhe nga ndarja e qelizave u bë shumë fishimi, pra u bë evolucioni i specieve, duke filluar fillimisht me ujra, sepse në ujë ishte më thjesht që si thot Darwini, që të krijohen mikroorganizma dhe pastaj me kalimin e kohës u bën peshq, pastaj nga peshq u hodhën këtej nëpër në tokë dhe në tokë u bën pastaj njerëz. Po dakord, dakord, un jam dakord me të gjithë këtë, sepse tani shiko, çka na është mësuar në përshkolla, ne duhet ta diskutojmë, se ndryshe ne nuk duhet jemi na kanë dhënë këtë mësim edhe okay, ta mësojmë ashtu siç na i kanë dhënë, sepse edhe vetë profesorët dhe docentët thonë që duhet kuptuar ajo që mësojmë, apo jo. Kështu që mund të më thoni, ju lutem, dhe teorinë e Darwinit, në një fjalë teorinë e evolucionit, si ndodhi, çfarë ndodhi? Dhe duke marë për bazë, si shtash, teorinë e Darwinit dhe të njerëzve që gjendeshin në atë kohë, sepse dikush mendon që janë disa transkriptime të bëra gabimisht nga disa profetë, sepse ishin 40 profetët që përkthyen dhjatën e vjetër duke bërë në dhjatën e re, dhe gjatë këtij transkriptimit ndodhen disa probleme shkrimi dhe dikush e përktheu keq. Le të themi që e përkthyen keq, por sidoqoftë, ajo qoftë në dhjatën e vjetër, qoftë në tre, ajo fjali është akoma aty, pra që në këtë tokë, në këtë planet, gjendeshin dhe njerëz të tjerë, dhe kur i dëbuan
Adamin dhe Evën nga Edeni, I lëshuan mes njerëzve. Dhe unë dua të di çfarë ishin këta që ishin këta njerëzit e tjerë që ishin si ishin? Ishin si Adamat, si Adami dhe Eva? Me fjalë, burrat ishin si Adami dhe gratë ishin si Eva? Apo ishin një specie tjetër? Pyetje. Tjetra që më bën akoma të mendoj për sa I përket Adamit dhe Evës është fruta. Fruta, pra molla e ndaluar. Nuk diskutohet që dikush e kemi bën në për emisione dhe dikush pretendon që nuk flitet për një moll, por flitet për një frut, frut I ndaluar I një peme. Nuk po e përmend mollën atëherë, e heqim se shumë nga ju e kanë thënë mollë. Nuk e kam thënë këtë, e kanë thënë shumë studiues që mendohet që të ketë qenë një moll për disa arsye, sepse ka fruktozë e tjerë e tjerë, dhe mendohet që qeliza jon ka më shumë përqindje të fruktozës në të. Mirë po, unë nuk dua, sepse nga kjo anë do futemi më thellë dhe do të kuptoni që në të gjitha qelizat e njeriut është gjetur dhe, rërë, si më thuhet, është në të gjitha qelizat në tuaja, të mijat, gjendet një përqindje shumë e vogël dheu, që do të thotë që njeriu me të vërtet ka lindur nga dheu. Por, në qoftë se ka lindur nga dheu, ose mendohet që ka lindur nga dheu, unë si do qoftë jam akoma tek ai shkrim që është bërë, sepse ne në bazë të ati shkrimi kemi bërë evoluimin e njerëzimit. Me gjitha të përqendrojemi, si stash, tek fruti. Çfarë ishte ky frut kaq I rëndësishëm që në qoftë se njeriu do të konsumonte këtë frut, ai duhet të dëbojë nga Edeni. Pra, ka që I rëndësishëm ishte ky frut, apo ishte vetëm për fjalën e Perëndis, fjalën e Zotit. Si do qoftë, në një forum apo në një tjetër, dua të përqendrojmë sepse ky frut, në qoftë se ishte një frut që e konsumuan Adami dhe Eva, atëre, çfarë hanin për pare se tanin të frut, ky qift, pra Adami dhe Eva? Është mjaft e rëndësishme kjo, sepse mendohet, gjithmonë mendohet që njeriu nuk ishte konsumator, pra nuk hante, nuk konsumonte. Dhe nga fillimi që hëngri frutën, si thuhet, frutën e ndaluar, nga I moment njeriu filloi që të ishte konsumator. Dhe nga momenti që filloi të ishte konsumator, nuk jetonte më aq sa ishte thënë që të jetonte, por Zoti ose Perëndia ose nuk dikush e dënoi dhe I tha ti do jetosh deri në 120 vite. Apo jo. Sepse nëse flasim për Adamin, Adami jetoi 750 vite, 770 vite, sa ishte në Metuzalemi 900 ca vite, etj. Pra, secili ka një datim që edhe sikur të ishte fantazi, po të shikoni për shembull Mojsiu thon 120 vite. Pra, I dinin mirë I numëronin mirë vitet, e dinin shumë mirë, nuk numëronin me muaj, si që pretendon dikush, po e dinin shumë mirë. Atëre, në qofë se e dinin mirë dhe këta jetonin deri në 700, 800 apo 1000 vite, mundet që këta të jetonin ka gjatë, sepse nuk ishin konsumator, pra nuk hanin, dhe trupi duke mos ngrën, jeton të më gjatë, sepse duhet të dini që ushqimi është ai që dëmton trupi njerëzor. Le ta diskutojmë këtu së bashku sepse është vërtet mjaft e rëndësishme për të mirën tuaj. Shkruani, lexoj komentet dhe përqafime, suksese kudo që gjendeni në Shqipëri.